Lësi, dhe qytetarët ishin përballë këtyre zgjedhjeve, përballë një pabesie të madhe, e cila deformoi thellë vullnetin e tyre, e vuri Shqipërinë në një udhkryq shumë të rrezikshëm. Ajo i dha hapësirë tashmë dhe frym bandave, krimit, i dha hapësirë dhe mundësi lëvizjeje oligarkëve dhe medjave të kapura nga oligarkët në mënyrë të tillë për të tërësuar dhe për të shformuar çdo qëndrim të qytetarëve shqiptar. Ne mbetemi të palëkundur në gjithë këtë proces. Dhe jo vetëm që nuk do të rihiqemi, por do ta vazhdojmë betejën tonë edhe më tutje. LSI nuk do të jetë vetëm në parlament, por do të jetë në sheshe, do të jetë në çdo qytet dhe do të jetë në çdo shtëpi të qytetarëve shqiptar. LSI do të vazhdojë denoncimet e saj për çdo manipulim dhe për çdo tjetërsim vote që është bërë në këtë proces. LSI do të vazhdojë në mënyrë të pashtershme, duke filluar që sot, për ta çuar deri në fund betejën e procesit zgjedhor. Ju bëj thirrje të gjithë numruzve dhe antarëve të KZZ-s të jenë vigjilent, sepse në Durrës, ku Edi Rama merr mandatin e Elona Gurit vetëm me 139 vota, deri tani kanë dalë mbi 15 fletë të pavlefshme të numruara për Partinë Socialiste. Prandaj, në Berat, në Korç, në Durrës, kudo numruesit dhe komisionerët tanë të numrojnë çdo vot të Lëvizje Socialiste për Integrim për kandidatët dhe të Partisë Socialiste për kandidatët dhe të Partisë Demokratike për kandidatët. Sepse tradhëtia më e madhe vjen në tre mandatet e Beratit, të Korçës dhe të Durrësit, ku mandatet të cilat i janë grabitur Lëvizje Socialiste për Integrim për të nxjerrë Edi Ramën në Durrës.